15 nga ana e atyre që e organizojnë. Do të ketë sërish mbledhje, tensione, përplasje ndërkohë me efektivët e policisë. Vazhdimsinë e kësaj proteste si e shikoni dhe ku duhet ndërhyrë që ajo të mund të marrë fund paktën me aktet e dhunës? Unë besoj se institucionet lizbatuese, policia duke menaxhuar situatat e protestave, prokuroria në hetimin e të gjitha atyre të cilët kanë qenë të përfshirë apo janë kanë nxitur protestat e dhunshme apo aktet e dhunshme që janë kryer në qytete të ndryshme. Do të kryejnë punën e tyre, por nga ana tjetër policia padyshim do duhet të menaxhojë gjithë situatën me qëllim që këto protesta të mundet të shmangen edhe të fillojnë të zbehen. Por besoj që na përket të gjithëve dhe kemi gjithë rolin si shoqëri që të bëjmë thirrje jo vetëm prindërve të këtyre të miturve që po i keq përdorin pjesa tjetër apo eksponent politik dhe duke e parë si një rast për herë të parë, ashtu siç thash që i kalon tërësisht imagjinatës njerëzore se si të miturit mund të përdoren në protesta të tilla dhe akte të tilla të dhunshme, do duhet që të gjithë të kemi mundësinë që të bëjmë thirrje njëkohësisht edhe aktorëve dhe atyre që janë organizatorë me qëllim që të mund të shmangin këto lloj akte dhune, të cilat në fund fundit nuk i shërbejnë as pak as qetësisë së qyteteve dhe as qetësisë qytetarëve. Ju thoni që janë Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim që po nxisin këto protesta, por në fakt Monika Kryemadhi dhe Lulzim Basha nuk e kemi parë të kenë ndonjë qendrim të mirëfillt, qoftë për të dënuar aktet e dhunës apo qoftë për bërthirje për pjesëmarrje në protesta këto ditë. Ne kemi parë eksponent të partive përkatëse, për partive politike, të cilët kanë qenë pjesë e drejtë për drejtë apo në marshimet apo në protestat që janë kryer. Dhe padyshim do të duhet tani organi prokurorisë që të hetoj kush është pas këtyre të miturve, sepse nuk mundet që një grup fëmijësh në një moment të caktuar të mblidhen dhe të mblidhen në qendër dhe të kryejnë këto akte dhune. Kur i shikojmë që janë akoma fëmijë që dallojnë që janë fëmijë të vegjël dhe njëkohësisht jam e bindur që nuk e kanë iden as çfarë po kryejnë, dhe është shumë e vështirë që të mundet të themi që nuk janë të organizuar dhe për më tepër që pamjet me figurë edhe me zë kanë treguar që kanë qenë eksponentë të këtyre dy partive politike. Pra po thoni që ka fakte dhe as pak nuk po aludohet politikisht në këtë drejtim sepse dihet tashmë majorancë opozitë do të kenë edhe ne po flasim çfarë shikojmë mediatikisht. Ashtu siç e kanë parë unë, i keni parë ju, i kanë parë gjithë qytetarët. Dhe nuk besoj që mundet dikush të mendoj që Voltana Ademi nuk ishte në protestën në Shkodër, përsa kohë që ishte edhe me figurë, edhe me zë në pjesë e kësaj proteste, duke e udhëhequr madje. Unë nuk presë që një kryetar bashkie të marri një gurë në dorë dhe të gjuaj selin apo të thyej xhamat e një selie partisë politike, si që është rasin konkretë.